vjetër, pritet ti në një shtet Pa tjetër. mama se ne sa s'na ka premtuar. Mori Evropë, Evropë e ngrat, pritet ti e din e gjatë. Bravo, bëhen gati këta me Pa, këngë. ja prit prit sa erdha. Po Hajde. shoku patrazhi, çe ke këto këngë valla? Konga e Europës e re, jena fut në Europë re. Ku jena fut? Në 94 jena mrin. Pa, Do pa. ta nullim flamurin me dy krena atje të valvitet. Hajde, hajde. ha. Këtë mandat e re, se mandatin tjetër, Do e shkojni. lideri suprem bëhet neri komit e drejton BE-n gjithën e. Hajde, hajde. Që fleta. Pa hike valla se këto Grisini janë. këto pasaportat biometrike se s'pin më ujë këto e lëmë. Pasaportë europiane të shi nga sot e kësaj tutje. Po, po. Që flet, re? Do ikim Që si flet? njerëz, ha. Po da, e, E, që po, the? po për çfarë e bëni këtë që dhe kush ka ngel tik janë Për këtë është apo? Ti Jo, gjithë më vlla, sa po më lirshëm. Jemi një lloj si Italia, si Spanja, si Gjermania. A, që mos të kthehen për 3 muaj, sa është ajo? Ti ikin për gjithmonë, ti ikin për gjithmonë, a? Po Ti mirë. të bëjmë pushime, të vinë të shkëmbejmë eksperienca, Po. të vinë gëzime gjona me qytetet europiane. Mirë, o mirë, gjë e mirë do jetë, po e tha Rama u bën një. Po çe ka thonë ai se ka bë më vista? Ai s'pa llafin pra si gjë. Po që gjithë i ka bë. Ai për këtë popull mendon që i mosh atë ligat e mort nga ditë e juaj isha. Po, a tha do sillte ujë 24 orë, do mbaj vet përgjegjësi tha. Ha. Po mirë me dakord se për ujin që ti bëj ku të gjej ujin em thuj tjetër. Po mi shëndetësia falas si tha. Ha mirë, mirë, më gjej në tjetër, ja se pas kam majtë në këtë. Dakord. Lufta kundër krimit që tha. Do ulet Me krimi. bandat, me gjërat. Si ke? E ka bë këtë. Çka ka po? O luftën e krimit dhe korrupsionit e ka bë. A, ashtu vriten më pak tani, e? Pa, janë vra nga 5 a 6 në vit. Nga 2-3 po vritën të shi. Reforma në drejtësi e bëre. Spaku, spaku lele, spaku. Spaku, po, spaku. Spaku, jo ju. Pse kush e kontrollon spakun, kush e drejton spakun? e? A po pse ju e keni, po ju sigur thoni që është i pavarur me valla, ç'është? I pavarur është, nuk thash që e drejtojmë ne. Ne thjesht japim në farë ndihme kur del nga shinat. Ha po. Ë, i gjejmë ne i dëshmitar si Nesti Angoni për A, shembull. me letra anonime, Zoti a? Spak, ke dal nga shina ti, Si kot, po. se ke pram dëshmitarin edhe udhëzohet robi. Po, Po. po, Mos marr për kot, mos ti han një dynja me Po video. pra, të godasi aty ku duhet, a? Që flet, Me vlla? orientim nga lart. Që të fole vlla. Ore.